ChatGPT, aplikacioni me rritjen më të shpejtë të gjitha kohërave. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Aplikacioni në internet ChatGPT i kompanisë kaliforniane OpenAI, e cila merret me zhvillimin e inteligjencës artificiale, është aplikacioni me rritje më të shpejtë në histori, mjoftoi Yahoo Finance. Sipas një studimi të UBS, aplikacioni ChatGPT kishte 13 milion vizitor unik në ditë në janar 2023, që është dyfishi i numrit të vizitorëve në dhjetor të vitit të kaluar. ChatGPT ka rreth 2 muaj që ekziston dhe tashmë ka 100 milion përdorues në muaj, sipas të dhënave nga studimi. Studimi, i cili citon të dhëna nga kompania analitike similare, e pozicionon ChatGPT kundër aplikacioneve të tjera me rritje të shpejtë si TikToku dhe Instagrami. Për krahasim, TikTokut ju deshën 9 muaj për të arritur 100 milion përdorues aktiv mujor, ndërsa Instagramit ju deshën 2 vjet e gjysmë. Në 20 vjet të gjurmimit të hapësirës së internetit, nuk mund të gjejmë asnjë shembull të rritjes më të shpejtë midis aplikacioneve të internetit, shkruajnë analistët e UBS në studim.